Aty ku lideri demokrat Sali Berisha historikisht është zgjedhur deputet, në zgjedhjet vendore të 2011-s fituan socialistët. Të merresh me kundërshtarin dhe të shkuarën nuk ja vlen, por që të mos i përsërisin gabimet, demokratët e Kavajës thonë se po punojnë fort. Them që do bënim gabim, akoma të mirëshme të shkuarën, ne do shohim dhe do avancojmë përpara. Ne na intereson 23 qershori. Prej rreth 3 muajsh Ramazan Okshtuni udhëheq demokratët e Kavajës. Nuk flet për humbjen e para 2 viteve, kur kryetari demokrat i bashkisë donte një mandat të katërt. Në atë kohë u cilësua si motivi më i fort, pse fitoria shkoi për kandidatin socialist Roshi. Ajo tashmë ka ndodhur dhe shkaqet ne i dim, sepse është bërë një analizë thellë në të gjithë strukturat e Partisë Demokratike të rrethit të Kavajës. Tani janë përqendruar tek të rinjt, që kanë besim të patundur tek Partia Demokratike, tek programi i saj. PD-ja ka historikën e saj, ka vlerët e saj, ka bazën e saj solide të patundur. Strategjia po përgatitet dhe ajo do të jetë fituese, thot kryetari i Partisë Demokratike të Kavajës.